Pjesa e pikave të grumbullimit ka bërë që fermerët e zonës së Frakullës të mos e shesin prodhimin në treg. Edhe pse punojnë nga mëngjesi deri në mbrëmje, ata nuk e nxjerrin dot asnjë ditë pune. Zona e Frakullës në Fier është shumë e njohur në të gjithë vendin, jo vetëm për kultivimin e luleshtrydhës, por për të gjitha prodhimet bujqësore. Por pavarësisht kësaj, fermerët pohojnë se po shkojnë drejt falimentimit për shkak të mungesës së pikave të grumbullimit. Shka mirja, nuk janë keq çmimet, po nuk ka tërheqje. Nuk ka blerje. Po, nuk ka tërheqje. Nuk ka pika grumbullimi. Po të ketë për shembull pika grumbullimi, edhe ne duhet të shesim akoma më shumë. Prodhoj, kurse për tregtor nuk i tregtojmë dot. Prodhim ka, po s'ka çmim. Çmim nuk ka, shkeq tregu. Shumë keq. Nuk ka lëkë. Shumë keq. Merr mall, hidh poshtë dhe shikoj. Merr ajo, po ndonjë 3-4 ditë normale do hidhet poshtë. Është nuk është një gjë që rron një udhër një gjë. Ata kërkojnë nga shteti subvencione dhe treg grumbullimit të prodhimeve të tyre bujqësore, pasi edhe pse ju është premtuar, deri më tani nuk ju është vënë në dispozicion. Prodhimi për këtë vit ka qenë fatal për neve. Këtu shitet 5 ditë të para dhe ditët e tjera luhet tregtia nga monopolet e mikqyrua. Për këtë arsye, neve kemi ngelur të shkelur gjithmonë nga shteti, se shitet malli atia që do shteti dhe malli jonë ngelet nuk garë. Në nxjerr dot ilaçet e mia, jam pensionist, ku të vete, ku të fute, me një pension 100.000 lek. Është vlera shumë e urtë e pensioneve. Ky vit kalendari ka pasur një super prodhim të produkteve bujqësore, çka ka bërë që çmimet të jenë pak më të ulta në treg. Por edhe pse kjo ka ndodhur, prodhimet kanë mbetur stok ose janë hedhur në mbeturina pasi janë kalbur.